Partia Demokracia Sociale ka zgjedhur një tjetër formë për të adresuar shqetësimin për atë që e cilëson klima spak pozitive për hartimin e kodit të ri zgjedhor. Kryetari Pascal Milo i ka dërguar letër kreut Partisë Demokratike dhe asaj socialiste, duke i kërkuar garancisë që zgjedhjet të jenë të lira e të ndershme. Nëpërmjet kësaj letre, Partia Demokracia Sociale ka ritheksuar se nuk ka kërkuar dhe nuk kërkon dhurata politike, por vetëm kushte të ndershme për fushatën zgjedhore, procesin dhe numërimin e votave. Partia Demokracia Sociale propozon debate publike për reformën, e cila jo domosdoshmërisht duhet përfundoj brënda muajt korik. LSI gjithashtu përforson deklarimet kundër partive të mëdha, këtë herë duke përcjell shqetësimin e deputetëve të Parlamentit Evropian. Askush sot nuk do të tolerohet më që nëpërmjet Komisionit Parlamentar për hartimin e kodit zgjedhor dhe lojës dyshe të pamëraqme PDPS të deformojnë thelbin e demokracisë dhe të zgjedhjeve të lira si deri tani, sepse do të përballen qartë dhe pa ekuivok me qëndrimin e prerë të Parlamentit Evropian dhe Bashkimit Evropian. Kjo nuk është era e parë që partitë vogla akuzojnë Partinë Demokratike dhe atë socialiste për mungesë transparence në procesin për hartimin e kodit të ri zgjedhor.